Unë nuk mendoj se ato që kanë bërë në zyrën e kryeministrit të Shqipërisë mund të krahasohen me ato që kanë bërë luftarët e Uçkës. Mund të krahasohen me ata të cilët kanë dhëruar gjithë më shtrenjtë, që është jeta. Fytyra e kryeministrit të Shqipërisë në atë moment ishte të mos trafikonte veten, kombin dhe Kosovën. Ishte një gest simbolik, pasi isha i bindur, jam i bindur, që Shtetet Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe, NATO, ne asë në kalën, asë në do të në lërë në njëherë, pasi me Kosovën, me luftën e Kosovës, ka qenë një fitore jo vetë. Që nga vitin 1930 e këndej, popullata e kësaj jone ka përjetuar dhunë sistematike. Populli e kësaj jone që shtyrë dhunë shumë drejt asimilimit, humbëm shumë njerës, gjakuj të cilëve përcën themelet e lirisë që po egzojmë sot. Tuk e qenë në kryve të qeverisë shqiptare, Zoti Majko i mlodhi krerë të partive politike pas masakrës e Reçakut dhe u kumtoj atyre. Kur sërbet në vrasin, ne duhet të bashkohen. Qeveria shqiptare, duke shprehur shqetësimin e saj për gjendjen e krijuar në Kosovë, kërkon një ndërhyrje sa më të shpejtë dhe efektive në teren. Kryeministri Panderi Majko dhe gjithë ministrat e tij kanë nënshkruar një dokument sekret në qeveri, ku ushtria shqiptare merr të përsipër zyrtarisht furnizim me armë të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Panderi Majko ishte njeriu i duhur në kohën e duhur dhe në momentin e duhur. Kosova mbetet çështja e zemrës për adetarin Panderi Majko. Qëndrimi i prerë i këti për shtetasit e mangë e ka rritur krenarin tonë këmëtare. Raudheci, si shumë vëndet tjera në Kosovë, ka të reguar se fuqia dhe vendosmëria e njerëzve të saj janë të pamposhtë. Êshtë një dëshmi e forcës e rezistencës së popullit. Kujtojmë sot me respekt dhe nderim të gjitha ta që dhanë jetën e tyre për lirinë, herojnët dhe dëshmorët, sakrifica e cilve nuk do të harrohet kur. Ishtë kryeministri shqiptar, Panderi Majko, i cili ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në mbështetjen e popullit Kosovës në momentet më të vështira. Ka qenë një zë i fuqishëm dhe një mik i madh, dhe vazhdon të jetë një mik i madh i Kosovës. Në drejtimin e tij Shqipëria priti dhe mbështeti qindra mira shqiptar të Kosovës. Majko luajti një rol kyç në mbështetjen ndërkombëtare për intervenimin e NATO-s që çoi në shlirimin e Kosovës. Kontributi i tij nuk do të harrohet asnjëherë. Na kanë nderuar në mënyrë më të mjaftueshme, po shënojnë një çerek shekulli nga liria jonë, pra Oveci, e ka ndërruar vetëm në mënyrë të mirë, sepse ka zgjerë pra pikërisht në 25 vjetorin, me ndërruar kryeministin e luftës së Republikës së Shqipërisë. E falenderoj kryeministin, Panderi Majko. Kryeministri Majko, urime me merit, falënderit.